Як марка. Я не знаю, ні минут, сад бомі гад. Ну то не курсило, я. Зачистиняли. Mundim. Mundim. Po, faleminderit. Lutem, lutem vendosu pak më këtu. Hajde, ti më më. Okej. Keni një koment për seancën e sotme dhe zgjedhjen e kryetarit të parlamentit? Ndoshet në këmbë, një gjë shumë e rëndësishme dhe ndaj me ju. Mendoj që është gjëja më kryesore që duhet ta shqetësoj sot. Unë jam deputet i Lezhës, i zonës së Shëngjinit, kam qenë sot në Shëngjin. Atje situata është dramatike, edhe druaj, edhe kam shumë frikë, por nuk uroj kurrë që të bëhet tragjike, sepse është në rrezik jeta e njerëzve, është në rrezik prona me miliona euro investime në zonën e Ranës së Hellur, por mbi të gjitha gjendja shpirtërore dhe emocionale nga rreziku i madh. Ka 3 ditë që përpiqem me modesti të sensibilizoj qeverinë, pushtetin lokal për të ndërhyrë, nuk është marrë seriozisht. Qeveria ka qenë mjaft e zënë për të ndezur zjarrin e propagandës kudo në Shqipëri, por është pa aftë për të fikur zjarrin real që po rrezikon realisht zonën e Shëngjinit dhe të Pllanës, ku ka shpërthyer një zjarr tjetër apo një tjetër pak më larg në Torovic. Përfitoj nga prezenca juaj të bëj apel kryeministrit, ministrit të brendshëm, ministrit të mbrojtjes të ndërhyjnë, të apelohen vendeve qinje të kemi mjete ajrore për të shuar të zjarë në mënyrë që banorët e Lezhës, Shëngjinit të fitojnë sigurinë që meritojnë. Po ashtu, duhet falenderoj të gjithë punojësit e zjarë fikse që janë atje që po përballen, forcët e policisë dhe banorët, të cilët po bëjnë me mjete rrethanore aq sa mundet. Por shteti sot ende është i munguar dhe jo prezent në këtë fatkeqësi natyrore, që mbasi nuk është dhash natyrore, mund të jetë ndonjë dorë që i vënë zjarret që të bëhen ndërtime nesër, këtë t'ia lëm kohës, por s'duhet mendoj skenare kaq makabër. Thjesht jam këtu për të apeluar qeverinë, ministrat, pushtetin lokal të jenë pranë banorëve të Shëngjinit. Faleminderit. Kemi një kryesi të re të parlamentit Zogjik Margarini dhe numri 2 i parlamentit. Do të keni një homolog nga Partia Socialiste tjetër, keni një kryetar të re të kuvendit. Për mua këto janë çështje brendshme të Partisë Socialiste, ikë njëri vjen tjetri nuk ndryshon asgjë. Ky është thjesht një ajo çka rendom po e përdorim, por për fat keq po e shohim që është një narkoshtet dhe nuk ndryshon kur gjë, thjesht ne do përballim me ta për ditë dhe besoj që do t'i mundim në zgjedhjet e pranverës. Faleminderit. Do të marrë një pyetje për procedurën e votimit. Ne kemi parë pra votimi. Ky parlament zotëri prej kohësh nuk funksionon, nuk është me parlament, është thjesht një sallë ku qeveria vjen dhe ushtron arrogancën e vet. Rregulloren nuk e kanë më rregullore praktikisht, ai është një libër pa vlerë në hapësirën e parlamentit, kushtetuta siç e keni parë po ashtu është e pa vlerë. Çdo gjë është vullneti i kryeministrit dhe i semenëve të tij që janë në sallë, të cilët më vjen keq, por nuk janë më as deputet as ministra, thjesht janë shërbëtorët e tij. Faleminderit. Faleminderit.